Meri. Nein. Koka të ngshi. Shtabi i përgjithshëm vendosi që brigada e re të formohet në fshatin e çliruar Repës. Shoku Gurës Aliu është ngarkuar me një detyrë të rëndësishme. Ne menduam që ju ta shoqëroni atë deri në vend. Udha është e gjatë, edhe plot rreziqe. Por ju jeni partizan të sprovuar dhe i njihni mirë ato anë. Do t'u thoni në përshtigje, larg Çades dhe fshatrave ku gjenden ballistët. Vdekje fashizmit. Liri popullit. Duke hutuar për në Tiranë, majori von Klaus ka rënë në ropë në duart e komunistëve. Nga ju dhe njerëzit tuaj duam të dim ku ndodhet ai. Zoti Zeller, kjo do të thotë të dalim hapur, të diskreditojmë në popull dhe të psojmë fatin e ballit kombëtar. Në këtë situatë, ushtria Rajhut nuk ka nevojë për ide të organizatës tuaj. Ju duhet veproni menjëherë. Si urdhon. Patriotët e vërtet duhet të hidhen pa rezerva kundër komunistëve. Ushtria Rajhut ka nevojë për aleat sinqert, zoti Skënder. Cili do që do të informoj për majorin von Klaus, do të shpërblet. Si urdhon. Gjem! O, Gjem! O, moro! Po ku jo, telën, harove dhe? Nuk harohet kollaj dera jote, o Gjem, jo. Po si e? Mirë, hajde. Merë i të ngro. Po që deshe, o Gjem? Kthehet për mirë. Të prende shoku Guro duhet mbri në Repës. Natën do të kaloj të këti. Mire kam pleqëruar. Të kun do t'jenë si në shtëpinë e tyre. Pas operacionit dimrit nazistët janë e gërsuar. Prandaj do na përsyt. Ate i prishesh me Gjemën.
Po iki unë. Rrjedhe pak. Të shkoj të bëj darkën, sonte kemi miq. Kur kthehet ytat? Ku di unë? Hajtë gëzur dhe me djemu shtofshi. Dost mirë. Pushoj shiu. Goxha, nuk se ke marrë qera ta. Ore, po i tatë, çka ndërmend të bëj? Në moshë të ti njeriu ka nevojë për grua. Mos e zë në gojë se prishesh me të. U rregullove për vete ti, prandaj flet kështu. Sill kafen ti. Ku vete ti? Të mbushuj. Ujta një natë? Se i gjengje ja. Nuse. Papa, në shtëpi ka ardhur Ilmiu. Çka ndodhur? Nuk mund shkojmë tek unë. Do të shpjetë e krush ku e më Rizaj. Ktheu në shtëpi më. Mirë se ke ardhur Ilmi Bey. Edhe një herë që të erdha në shtëpi me kafe më pritu i të birë. Shtroni sofra. Bëra shaka, Xhem, bëra shaka. Një herë tjetër. Ku do vesh tani, është natë? Nuk që droj do të sonde se më presin. Më përcil pak. Po pse nxitohesh zot Rote? Ashtu e kam një punë, duhet hiki. Hajde Rozo. Natë me mirë. U dhe mbar. Natë e mirë. Nuk hati gjë qëni. Ku di unë? Sa për Ilmi Beun, ke hak që është ple. Kurse zoti Skënder nuk e ka shokun. Më është gjendur në ditë të zezë. Ç'nuk bëri që e fitova gjyqin? Të mos që ai kishin mbetur në rrugë të madhe. Për këtë bu, komik, ati njeriu jam shumë borzhli.
Niko, rruga për në repas është e gjatë. Pak nga pak bëhemi gati. Jo si ta kini punën, po natë është. Presim sa të gëdhijet edhe. Jo, Riza, jo. Nata është më e mirë për ne. O, mirë se erdhet. Ha, mo. Eja, moj bi, po që bët? E theu qafën. I ku qeni. Eja. Mirë se rini. Mirë se erdhe. I mbirë. Sa diku. Si e, mirë? Mirë. Sulla. Pas ke goxha dhëndër, Riza? Edhe nusen të mire keme. Pa të keq sa e shporre. Ja kam frikën. është del për ai. O shoku partizan, të vidhe unë me ty në repas. Ku do është jore? 3 muaj martuar. Nesër në fshatin tuaj, mblidhen 30 burra nga zonat përreth. Të premten ata vinë në repas, eja bashkë me ta. Apo jo, Gjem? Gestapa janë ngull këmbë. Kurse ju ngrini supe dhe heshni. Mos haroni, zotëri. Në qoftë se majori von Klaus mbetet në duart e komunistëve, dinjiteti i organizatës sonë vihet në pikpyetje. Ne nuk mund të shtijem fallë se ku ndodhet majori. Kërkesa e gjermanëve më duket absurde. Ekspozimi ynë me ta do të rrezikojë marrëdhëniet me anglezët. Po më çudisin, zotëri. Ju e dëgjuat mbram fjalimin e Führerit. Ju zë të kohë që kujtoni se bëni politikë të madhe, por jeni fare naiv. Gjermania se ka humbur akoma luftën. Hajde, hape shpejt. Brenda është Skënderi. Po, zot. Hape. Peqe. Ju lutem zoti Skënder, më keq kuptuat. Më falni 1 minutë. Si është puna? Guro Saliu, në shtëpinë e Rizadishës të ati Bariuton. Je i sigurt? Desha ta qelloj një herë qenin, po kishte vërroje për jashtë. Ore, e be mirë apo? Njeriu që më ka vrarë baban nuk e harroj kur fytyrën unë. Shko lau. Alo? Mi jepni komandaturën gjermane. Si? Është e sigurt ke informat? Fare e sigurt, zoti Zeller. Në qoftë se Guro Saliu bie në duart tona, majori von Klaus shpëton prej komunistëve. Është tentuar dhe herë tjera për të bërë shkëmbim, por ata kanë refuzuar. Ai ishte për i rëndësishëm në radhë e Partisë Komuniste. Ky person e duhet me çdo kusht i gjatë. Jawohl, Herr Obersturmführer. Shtabi qendror insiston për shpëtimin e majorit von Klaus. Dhe i vetmi shans është këndimi dhe këtë njeri. Jawohl.
Nga ky operacion varet karriera juaj. Jawohl, Herr Obersturmführer. Po ky? Ku vete? Është shoku im I universitetit. Nuk e marr vesh pse po kthehet. Ma jep çadrën. Guro! Ç'kemi? Si e Skënder, mirë? Mirë. Po ti? Mirë. Pse u ktheve? I lam studimet. Pse? Kaq zore ke për ta kuptuar? Me të vërtetë s'po të marr vesh. Kujdes rrugës mos ftohesh. Ka det. Në Itali lam kohë të keqe. Ki mendjen mos smuresh prap. Edhe këtu keq është. Shtëpia pa zot rrëzohet. Si është puna? Duan t'i dalin zotë Shqipërisë, të bëjnë luftë me Italinë. Kokën do të hanë. Guro Saliu në një mirë. Kemi kryer bashkë shkollën tregtare. Kur u kthye nga Italia punojnë telegraf. Por dhe atje nuk qëndroi urtë. Italianët e futën brenda. Mbas 8 muajsh u arratis. Vonua Xhema. Po ti pse nuk vajte me të? Ku të lej? Sadik. Më duket se unë Vërtet? Mos u mundoshëm. si të thuash ti. Sadik! O, Sadik! Urdhë! Më shatë ja beu Gjermani. Merë armë të fshim haur. Para disa muajve, në një fshat të Greqisë, një baba I varrosi me duart e tij fëmijët e vet. Ç'bën Riza? Janë të mitur, I ke rritur me një mihalle. Po jelmur zotëri! Riza, fshati nuk do ta fal kurrë të që bën.
Në qoftë se nuk tregon, do t'i varrosësh ata pa ju ftohur mirë gjaku. U shkatojnë! Mosni në kini përëndi! Një moment! Parizaj është burindershëm. Aman, o zoti Skënder. Thuaj Gjermanit që s'kam bërë gjë. Zotrotem një mirë, kam një barë me hallë. Edhe herë tjetër, më e gjendur në ditë të keqe. Riza, nuk do thuash asin fjalë. Ndryshe Nacional Qelimthare nuk do ta fal kurrë. Dhe dera jote do të mbulohet me turp. Dhe unë nuk ta fal. Guro Saliu e kam vllam. Nuk di gjë unë bej. Mirë. As mua mos më thuaj. Gjermanët këto ditë do të nisin një fushat spastrimi në fshatrat e çlirura të zonës suaj. Partizanët kanë zënë në rob një major të tyre. Nuk e sheh si janë dërbuar? Prandaj të bësh çmos se ti çosh haber Guro Saliut, për gjithë sa thash. Ku ta gjej Guro Salin? Ai iku që me natë për në Repas. Nisemi në Repas. Ja, zegut. Schnell! A bura mos be! Yazık diyeceğim. Sadik, gjirë pushit në hauri. Gjem, që ke ndërmend të bësh? Kam dalë që pa gëdhir për ju, që shini, mirë? I ram qafës rotull se rrugët ishin të zona xhaxha. Ashtu? E pa o burra. Ashtu, pa curat. More, mos je I biri Selmanit. I Selmanit jam, po zotrote nga mnjohe. Si pas ke lënë gjë të teti. Nga hundët pas kanë zirë. Thonë se I ngjanë edhe nga ky I uruar. Kam dëgjuar për ty. I e bëri madh. Po çim madh jam bërë o xhaxha.
Po vemi në Repas. Po I fshat është në duart e partizanëve. Rio mos shaj kokën. Kemi Gjermanin me vetë. Ja zëk të qoftë. Duhet të marrim vahun. Kalojmë këtej. Ja. Alle, Herr Unterl! Schnell, schnell! Sie bleiben hier. Ich sehe 3 Personen, Herr Oberleutnant. Zoti Weber, ju thash Rizaj është burindershëm. Riza, askush nuk ka për ta marrë vesh. Do të paguhesh mirë. Më preve në beso qënë Virqani. Ilmi! شو ilmi! Kom!
Herr Oberleutnant. Shpresa për t'i zënë gjallë më duket e vakët. Ata e kanë marrë vesh, që ne po i ndjekim. E që duhet bëjmë si mas teje? Ju e dini më mirë. Atëherë mos fol. Ec! Ku për në shtjen? Kam frikë se dolëm kockat në këtë moqale. U bën 5 orë që ecim. Ata po kalojnë më tanë. Tani nuk na shpëtojnë. Hinüber. Vorwärts. Ka vend tjetër nga mund të kalojnë.
Sadik, greu se do na zë. Gjem. Ikni ju. Nuk më në më. Sadik. Greu birë. Duhet jemi deri në fund tre. Ndrysh ata do e kuptojnë Hilen. Dimon bi. Bau. Për te i pyllet i shtani Agos. Atje do t'i bëjnë Dermane. Na buri bojnë e zezë, vlla. Shokët e ti kanë dalë të gjithë në malë. Po shtotej, Nuk flet fare. Tër ditën sillet vërdall në për shtëpi. pse nuk takohet me mua? I vjen zor të dalë përpara. Unë po iki. Ti do të vazhdosh të ushqesh shkalin? Të gjithë kemi lënë hallën në shtëpi. Po sot burrat e vërtet shohin hallin e vatanit. Të nuk e prisja për djerit si me motra. Ore Selman, lufta bëhet edhe pa ty edhe pa mua. Po nesër, kur ta çlerojmë Shqipërinë, me arsye faqe do të dalësh përpara njerëzve. Bëj si të ta thotë zemra. Pastro plagën. Po dalbi. Oh, go! Oh, go! Oh, go! Oh, Moro! Lumto. Jam mirë. Mos e mundo vetë. Kom. Ashtë lartë spitali partizan. Para një javë ishin këtu. I gjejmë të stanë dhe lutës. Memo, bjeri shkur nga qafa dhe me rrugën për repas. Besit porosite. O bura.
I freskët. Më në fund ja arritëm. Mbaj mëse. Çka ndërmend të bësh? Mos më mërkosni për mua. Nxitoni se në zërë bora. Ka bebi. Futemi në zonët e okupuara nga partizanët, herë oberlejtnant. Kam përshtypjen se po na tërheqin në Grack. Do të vritemi. Berlini insiston për shpëtimin e majorit von Klaus dhe i vetmi shans është shkëmbimi me këtë njeri. Askush nuk të pengon që të kthehesh, zoti Skënder. Veç mos haro. Në luftë të kthimi mbrapa quhet dezertim. Forveç. Si të quajnë? Saliko. Saliko Demire. Përse kërkon dish me ne? Ik martutje. Po kujtohesh si kofini pas të vjelit. Dale, Odo, dale. Partia i ka bërë thirrje gjithë popullit të ngrihet në luftë. Më mirë vonë se kur. Faleminderit të shoku partizan.
Mbaj unë usë. Të roni vetë. Një që sëndos. O Gjem, duhet të ikim që këtu. Estref. Ciao.
Sadik o birë, të vrava me dorën time o birë. Na futen qorsokak Orqen. Ja si e pagove. Riza! Riza! Djali, deshi të vinte me ty o komisar. Erdi Gjim. Erdi si dëshmoni I pari I brigadës tonë. Halal partisë o komisar. Mbajbir, është me gjakun e Sadikut.